vlezër dhe motra, Allahu Azza wa Jall na orienton dhe kërkon prej nesh duke na thonë në Kur'anin famullart: o ju që keni besuar, ki jeni frik Allahun. Ki jeni frik Allahun ashtu si që ai meriton të kihet frik, dhe mos vdisni ndryshe vetë se duke qenë musliman. Po kështu ai na thot, vlezër dhe motra, o ju që keni besuar, ki jeni frik Allahun. Thonit vërtetën. E vërteta është diçka e patjetërsueshme, vëllezër dhe motra. E vërteta është një. Dhe ai i cili është një dhe i pashoq, bën të mundur përmirësimin e vetveteve dhe të veprave tona. O men yuti illahe wa rasul faqad faza fawzan adhima. Dhe ai që i bindet Allahut dhe dërguarit të tij, vërtet ka arritur një fitore madhështore. Vlezër dhe motra, Nëna, vendi i saj në besimin ton, vendi i saj se si duhet trajtuar dhe çfarë duhet pasur parasysh. Pra ky urdhër, vlla dhe motër, i cili vjen nga i malli Zot. Ky urdhër i cili vjen nga qiejt, e këshilla nga fundi të dërguarve Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, e praktika nga shokët dhe brezi e artë i pejgamberit aleyhi sallam. Kur tham urdhër, vëllazër dhe motra, le të ndalimi tek fjala e Allahut azza wa jall. Në surën Lukman, çfarë na thot Allahu azza wa jall në lidhje me përkujdesin ndaj nënës, vlla dhe motër? E njeriun e kemi urdhëruar për sjellje të mirë ndaj prindrit vet, sepse nëna e vet atë e mbarti me mund pas mundi, dhe pas dy viteve ja ndërpreu gjidhjonjen, dhe ti të jesh mirënjohës ndaj meje dhe ndaj dy prindërve të tu. Vetëm tek unë është kthimi, thot Allahu i madhëruar. Pra vlla dhe motër e bekuar, je e orientuar nga i madhi Zot që të sillesh me mirësjellje ndaj saj, me butësi në çdo kohë, vend e situatë. Përveç sjelljeve dhe me vepra, vlla dhe motër, ta trajtosh ato me përulësi dhe butësi. E kur ndalemi te përulësia dhe butësia, vlla dhe motër, nëse në disa raste do të shikojmë se i puthet dora dhe i puthet koha ka nënës, kurse si nuk është thrashje e adetit, apo nuk është te i kalim kufish, por është ajo çka meriton nëna jote dhe e imja. Pra përkujdesje maksimale, vlla dhe motër. E në qoftë të se ty të ka udhëzu i madhi Zot dhe krenohesh për këto,
dhe prindërëve të tu, akoma Allahu nuk ja ka hapur zemrën, mos usil me sjellje të një jashtoksori, mos usil i vrazhdë, dhe mos ftoh marrëdhënien midis teje dhe tyre. Nëse je udhëzuar, udhëzimi është në dorë të Allahut Azza wa Jall. E ty vlla dhe motër nuk të ngel asgjë tjetër përveç këshillës. Pra trajtoj ato me një trajtim të veçantë, sillu me për ulje dhe ofroj atyre shërbim. Vlezër dhe motra, kur thamë, është këshill e pejgamberit alayhis salam. Talha ibnul Muawiyah, Allahu azza wa jall qofti kënaqur me to, tregon se ka thonë, shkova tek profeti alayhis salam dhe i thash, dua të shoqëroj në betejat e tuja në rrugën e Allahut. A i më pyeti, a është nëna jote gjallë? Dhe unë i përgjigja, po i dërguari Allahut. E a i më tha, kapu fort në këmbët e saj, sepse gjeneti është aty. Kapu fort në këmbët e saj. Qfar do të kuptojmë vla dhe motor nga këtë tokë fjallësh? Të rish afër saj, ti shërbesh asaj, ti afrohesh asaj në atë mënyrë që të fitosh kënaqësinë e saj. E në qoftë se ti ke fituar kënaqësinë e saj, Allahu Azza wa Jall të ka dhënë bekimet e ti. Thamë vlezër, është praktik e brezit të artë dhe atyre njerëzve që e shoqëruan pejgamberin alayhis salam, Ibn al-Abbas, Allahu Azza wa Jall qofti kënaqur me të, thot, nuk njoh asnjë vepër më të mirë që i sjell njerëzit më afër me Allahun se sa sjellja e mirë dhe respekti nga nënës. Pra vlla dhe motër, pas të gjithë këtyre argumenteve, çfarë të ngel? Afrim tek prindrit, mirësjellje dhe përkujdesje ndaj tyre në ato çaste kur ato janë të dobët dhe kanë nevojë për praninë tënde. Një telefonat e jotja vlla dhe motor, asaj i ndryshon gjendjen, i përmirëson gjendjen, e gëzon atë shpirtërisht, ajo vetëm këtë do dhe asgjë tjetër veç kësaj. Pra vlezër, në këtë ditë begat, ku Allahu Azza wa Jall i dha një çast kësaj dite, dërgoni salavate mbi fundin e dërguarve, lutuni për prindrit tuaj, lutën i Allahun Azza wa Jall për largimin e pandemisë dhe sprovave, se vetëm tek ai është kthimi, tek ai do të kthehemi. Vlezër dhe motra, falenderimet i përkasin ati i cili është një dhe i pashoq. Salavatet në këtë ditë të bekuar dhe të madhe mi fundin e të dërguarve Muhammedin sallallahu aleyhi o sallam. Pra vlezër, një detyrim i cili nuk duhet lënë mja. Shpërblimet Allahut bijen dhe mbulojnë gjithkënd që i shtrin atyre dorën e mëshirës dhe të rahmetit. Bekimet Allahut bijen mbi çdo person që afrohet prindrit të tyre me një buzëqeshje. Pra vlezër, ktheuni dhe duhet kthehemi, nuk duhet i harrojmë nga ato të cilët ne jemi.
Pra e lusim Allahun Azza wa Jel të udhëzoj babalardhën atona. E lusim Allahun Azza wa Jel që të ruaj babalardhën atona nga kjo sprov që ka kap vëndin. E lusim Allahun Azza wa Jel që të largoj këtë sprov. E lusim Allahun Azza wa Jel që të udhëzoj babalardhën atona. E lusim Allahun Azza wa Jel që të forcoj ato. E lusim Allahun Azza wa Jel nëse kanë kaluar në rahmetin e ti, tja u bëj varin kopsh prej kopsh të gjennetit. E nëse janë në këtë dynja t'i forcoj dhe mos t'i mari veç tjetër me dëshmin, se s'ka të adhuruar tjetër veç ti dhe Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam është fundi të dërguarve. E lusim Allahun Azza wa Jel që të shtojë radhët tona. E lusim Allahun Azza wa Jel që të pranoj adhurimet tona. E lusim Allahun Azza wa Jel që të pranoj namazin ton dhe çdo sakrificë që e bëjmë për hir të ti.